Në 28 qershor 1989, 10 ramira serb u mblodhën në periferitë e Prishtinës për të dëgjuar një fjalim nacionalist të liderit të atërshëm serb, Slobodan Milošević. Drugarice i drugovi! Serbet po festonin 600 vjetorin e betejës së Kosovës. Në ovo mestu u srcu Srbije, 6 vekova kasnije, danas, opet smo u bitkama i pred bitkama. One nisu oružane, mada i takve još nisu isključene. Shumë kush e pa këtë fjalim si një paralajmërim për luftë. Pak metra nga monumenti i Gazimestanit, mësuesi i gjuhës Shqipe, Jahja Prestreshi, u mundua të injoronte fjalimin e Miloševićit. Unë personalisht gjithmonë e kemi injoruar këtë datë, duke e ditë që është e trilluar artificialisht, sepse vetëm serbët festojnë humbjet, kryenin punët në fshatë, punët e bujqësisë, dhe në një farë forme mendonim që në këtë formë po e injorojmë, po s'po e respektojmë, s'po e bëjmë hesap një mledhje, një tubim që ishte i madhë i sërbe. Ngjarjet që pasuan vizitën e Miloševićit në Kosovë ndryshuan jetën, jo vetëm të Jahjas, por të qindra mira shqiptarëve të tjerë. Serbia tashmë ja kishte hequr autonominë Kosovës dhe kishte sjellur mira policë dhe ushtarë. Shkollat u mbyllën dhe punëtorët shqiptarë u dëbuan nga puna. Jahja Prestreshi shpesh kthehet tek objekti i shkollës teknike profesionale në Obilić, në të cilën ishte mësimdhënës, kur pushteti serb në vitin 1990 i largoi me dhunë nga shkolla nxënësit dhe mësimdhënësit shqiptar. Në këtë objekt kemi qenë të majtë mësim, kanë hy 3 policë dhe disa përfaqësues politik të atëhershëm, edhe na kanë thonë me liru objektin edhe na dollëm u mosh o borri në zëns. Për kundër presionit, në Kosovë filloi të organizojë një sistem paralel i arsimit dhe mësimi mbahej në përshtëpi private. Kjo është njëra prej odave ku është në vitet e 90-ta janë shfrytzu për mësim. Në zonësit vishin, uleshin, në dysheme, kom kreq, në lëkura, si në odamo, edhe majshim mësim. Beogradi kishte vendosur që në shkollat e Kosovës të mësoj si pas plan programeve të Serbisë. Serbia kishte deformuar çështjen tonë kombëtare dhe thelbin, strukturën, palcën tonë, të nëtonë të ta dëmëtonë në përmes futjes njësive mësimore që s'kanë lidhje me etnitetin tonë. Situata në Kosovë filloj të ketësohej dhe në vitin 1998 filloj lufta mes ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe forcave serbe. Mbi 1 milion shqiptaru dëmuan nga shtëpitë e tyre gjatë luftës. Në një ditë maji të vitit 1999, Jahja Prestreshit i shkoi te dera një polic serb dhe i tha se kishte pak minuta kohë që të bashkohej me kolonën e qytetarëve të Obiliçit për të vazhduar drejt stacionit të trenit, prej ku shqiptarët u dëbuan në Maqedoninë të Veriut. Ai thotë se ky ishte momenti më i rëndë në jetën e tij. Ai është. Ma mirë do të ishte më staku i të ishim. Ajo ishte ndjenë më të ronë në jetë, së kam përjetu. Merë dhe i momenti që më lëshumë komë të dhe në dy gojtë, kur dola për shtëpisë dhe i lëshumë edhe kafshtë.
dhe një kal i një këshiu nuk në ndahaj. Ai në vinte me hinglima pas, gjithmonë. Dhe më erdhë një moment kur s'kisha fuqima dhe rash dëgjoj gati pandjenja. Dhe ishte, nuk di, ajo është. Me rana ndjenë situatë që kam pritur unë këto 69 vjetë për i bëjë. Ajo është. Jahjaja dhe gruaja e ti marrën 5 vajzat e vogla dhe së bashku me turmën e qytetarve, u nisën drejt stacionit të trenit. Të rrethuar nga policet, ata u detyruan të dorëzonin edhe dokumentet personale për para se të hipnin në tren. Kur nëjmërën letër njëftimet këtu në Kurdolëm, atëherë me durë në gjepa, atë e mërzit shumë, ma nuk isha jaja për streshi, si që kërkush së më beson të që jam qaj. Për në thonë, hupa identitetin, si shamon njeri. Kjo ishte njën që asë një popël më se përjetovët kur, pra asë këta që në detyru neve me po, asë këta më se përjetovët. Pas pak javër shëndrimi si refugjat, Prestreshi u këthyje në Kosovë së bashku me gruan, 5 vajzat dhe djalin e vogël, i cili kishtë lindur në Maqedoninë e Veriut. Kosova u qlirua me 12 qëshorë 1999, kur Beogradi pranoj humbjen dhe ushtarët e NATO-s filluan të hynë në Kosovë pas 78 ditësh të bombardimeve kunder forcave serbe. Në luftën dy vjeqare u vranë më shumë se 13.000 qytetarë, shumica prej tyre ishin shqiptarë. Pas gati 9 vjetësh nga përfundimi luftës, më 17 shkurt 2008, Kosova shpalli pavarësinë. Gazimestani sot duket i braktisur. 3 dekada nga fjalimi famshëm i Miloševićit, Jugoslavia atëhershme është ndarë në 7 republika. Çmimi ndarjes së Jugoslavisë ishte rreth 120.000 persona të vdekur.